bashkon, këtu kemi një myje, të themi që vitet. Kjo që po vjen rruga që të këtu, bashkë me rrugën e rrshës që vjen këte. Këtu është një myje dhe këte vazhdon pastaj po kalon bypassi Ksamili. Edhe kjo shfrytën trafikun në sezon, rregullon gjithë sistematikën. Jep jetë zhvillim komplet zonës mbrapa nga pjesë e liçenit. Totalisht se është një Ksamil vetë edhe këte. Një parkim publik këtu, një parkim publik në fund fare dhe një parkim publik në mes dhe pak a shumë dhe themi Ksamili sistemohet në parkim. Edhe i zgjidhje që nesër pastaj kalojmë me bicikleta eko se ndryshe këtu. Kush do vinë Ksamil këtë sezon do shikojë ndryshime të rëndësishme. Një aks rrugor të rëndësisht i ndërtuar. Fillojmë punën edhe me shëritoren dhe me një sistemim shumë konstruktiv të plazheve, me shumë ndërhyrje brenda për brenda të realizuara. Ndërkohë që nuk jemi në fund të gjës, jemi në proces, por Ksamili 2030 do jetë një model mesdhetar në çdo aspekt. Ne nisur këtu jemi në kantierin e rrugës kryesore të Ksamilit, e cila me fillimin e punës e me bërjen e me ndaluar që tam do ta bëjmë që ishte një si jeni? Çfarë bëhet? Mirë? Në rregull tani? Është shtesa vetëm shtesa e fundit, sinjalistika për treguar. Praktikisht është gjithë nga hyrja dale e Ksamilit, kjo është rruga kryesore 2.2 km. Deri në fund është 2.2 km, se me bërjen e bypassit merr një karakter komplet tjetër, komplet urban dhe turistik. Dhe praktikisht janë trajtuar rruga, trotuarët me pllaka, ndriçimi me LED dhe pjesa e gjelbërimit. Që është pjesë e një sër ndërhyrjesh në Ksamil, të cilët janë ose duke u përfunduar së punë e kësaj, ose që janë në fazë fillestare. Nuk jetë se ndryhim këtu se kjo është po. Edhe në kësaj këtu për shembull, atë vizën atje e mbush siç është ajo në krau tjetër. Kupton me atë si me këtë. Edhe i bën këto ndërhyrjet ose aty për shembull, ai ka bërë një lar atje, aty mund i vihet një aty kuadratit, i vihet kjoja, domethënë bëhet si qytet. Kurse atje është shumë bukur atje nga ana ndër. Po. Dhe këtu ku kishim betoni i hapur, atje s'ka nevojë. Po këtu për shembull ku ja heq ti stopën, edhe e bën me atë. Edhe e bën me atë si qo, edhe bëhet si qylim. Atje është një copë, këtu një copë dhe këto copat i ndërhyjnë edhe e plotson bukur. Si jeni? Mirë. Qa bëhet mirë? Në rregull tani? Ha? Bereqeti i Mëtmajt. Bereqeti i Mëtmajt. Ja, këtu do... Kjo të punuar tani, gjitha do vazhdojnë. Ja, dhe rregullojmë si këtej. Po, si që kësë nga harë dhe. Dhe lëm vetëm këtë pjesën e hyrjes. E hyrjes si të marketë dhe pjesën tjetër të Sa burga dalë kjo? Do në duhen të sabim si tjetër. Po dhe një... Edhe ti tani, edhe një boj kësaj, një pastrim ti mund t'ja bësh këtë. Në vesh me gurë, ja, me këta jemi duke komunikuar me bizneset lokale të bëj atje. Ja, shkoj muri me gurë, pijeti gjithë do në vazhdojmë. Dhe e kemi filluar aty pjesën poshtë. Okej. Kjo është... Italiano, bravo! Shkemi! Mirjeni! Qa bëhet? Qa bërë? Ata që ta se atë të bëjmë me punën, ta kesh gati. Ata është ta kesh gati të më të. Po, falenderit shumë. Në rregull jeni tani? Shumë, shumë mirë.
Po dhe kjo edhe këto muaj tani do të ndihmojnë shumë, japin edhe rrisin çdo gjë që bëhet kështu rrit vlerën e gjës që keni vënë. Është ndarë i madh se na bëhet edhe ne. Do ndersë. Do na shpërblet në 12. Bëni për veten tuaj një herë, pastaj edhe për mua. Bereqet, po. Patjetër. Jeni mirë. Faleminderit. Gjithë kjo po vazhdon dhe këtej, edhe pjesa poshtë, edhe nga krau tjetër përballë po fillon ndani. Që do thotë, të paktën e kontrollojnë një logjikë. Kalon të jetë një koncept.